E di që jam ka dok na katastrofa, ama s'është me rëndësi, sepse këtu e kena një haul. Hauli është për Algushin, për Bajram, që i kena ble, ama t'jau kallzoj njerë special të mijat. Një dhe dy para Bajramit, më duket. Njerë ja kum ble që qëto është tramplet pak më të holla janë, edhe dini që unë e veç teshat e Alkës i bli vetëm në Waikiki, se definitivisht nuk kanë dalë ma kualitet se çdo ka. Ato që janë nga Sinsay, Pepco e të jë, nuk jam ka që knaqt, ose po cuklavën, ose nuk e di, por po mendoj me qatë çmim, okej janë, ama të qysh, no. Tani ja kom ble dy qësi fjonga të zeza, se nuk i ka. Qëto të isha tune që ja kom ble Algushit, veç ja kom la, ja kom hekuros, i ka pas veshën e krejta. Edhe qëtë jumper cutie, se ka shumë framerka edhe mendova me mujt me ja kombinu. E outfitin për Bajram që e ka vesh, tara, amo në veç ja kom la, ja kom hekuros, po. Nuk po më pëlqen që kjo. Po menoj, na është me më shumë me këtë rollën, ju hikët, nuk e di nëse keni naj ide, më tregoni, please. E tash po kalojmë të dhuratat që ja kom ble fëmis shoqës teme për Bajram. Jam pak në vonesë, po atë ditë për Bajram u konë llugë, kështu që një ditë para Bajramit, kështu që djalit të madh ja kom ble një këmish që veç ja ka nisë me shku në shkollë. Edhe tjetrit jo mendu me ja ble njëjt, po nuk pat malësia, kështu që ja pa ta ble një qëta. Edhe cikës, motrës, shoqës teme, ja kom oj qëtu. Shka me po që nuk pat numër për Algën, se definitivisht edhe për Algën e kisha marrë. Kalojnë atë teshat që sot i bleva për Algushin. Fillim, e kena këtë jumper, se ka kogja teshet kuqe, kështu që kam qysh me kombinu edhe plus ken zbritje. Është që veç janë kam pëlqejnë këta jumperet. Tada! Edhe qëta ja ku marrë, vetëm nuk e këqyra se qysh. Aha, e pas ke një pullë të vogël. Ama vetëm këto e këto është hautas. Kur s'del kjo ku e mirë. Tani. Uf, mrapsht. Tada! Sa të bukra, vetëm nuk mujta me ja gjetë majicën që si ngjyre ose diçka që shto. Pat po mendoja me nuk pat madhësia, kështu që e lash krejta. Tani, Algushit, edhe qëta ja kum ble. Edhe qëta, se shumë ka tesha që si glamour, blondie, glamour. Shumë ka tesha, kështu që ja mora. Një komplet, tara, nuk po më me besu që u rri kaq shumë. Tara, edhe të njëjtën kohë, më i këtë jumperin me ja kombinu me qëto pantalona. Ma da kam edhe ja 2-3 parë të kuqe. Kështu që ta. Kaq ke prej meje, tash po shkoj me i la, edhe me ja gju shoqës qëto dhuratat.